administrata tatimore e Kosovës ka shfrytzu këtë legjë si përparësi për të pastruar listat e tatim paguzve posaçërisht nga borxhet e vjetra, për cilat edhe fuqia e administratës tatimore thuaj se ka qenë e pamundur që të zhvillojnë procedura në arkëtimin e atyre borxheve. Ky legj ka pas dy kategori të tatim paguzve që i ka lehtësu. Kategoria e parë të tatim paguzve janë që i përkasin periudhës deri me 31 dhjetor vitit 2008. Ajo kategori ka përfitu gjitha borxhet, përfshin ndëshkimet, interesin dhe gjobat, ndërsa grupi i dytë janë grupi i cili kanë pas borxhen, kanë mund përfitojnë nga ky legj edhe për periudhën 2009-2014. Ka qenë një kusht që të paguhet kryegjeja, që të gëzojnë të drejtën për me fal ndëshkimet, interesat dhe gjobat. Me qenë se ka pas një përfitim të atim pagusi prej këti ligji, të atim pagus e kanë shfrytzu, ne kemi shfrytzu të gjitha veglat që i kemi për publikimin e këti, për zhvillimin e kampanjave në drejtim përfitimit këti ligji, duke shfrytzu qendrën e thirrjeve për të atim pagus, njoftimi drejt për drejtit të atim pagusën, pastaj komunikimi për mes medjave, publikimet në webfaqe, publikimi listave të borxhlive cilët kanë qenë potencial për përfitime, dhe ne konsiderojmë se njëri prej institucioneve që mas shumë të e ka shfrytzu ligjen për falën e borxhe është administrata tatimore e Kosovës. Ky ligj ka pas këto rezultate. Janë falur 216 milion euro borxhe, ndërsa janë inkasu për periudhën 2015-2016 nga ky ligj 24.2 milion euro. Kanë qenë parashikimet për një përfitim prej këtij ligji dikon 10 milion në vitin 2016, ndërsa arkëtimi ka qenë 24.2, domethënë ka qenë dobishëm edhe për tatim pagues edhe për administratën tatimore të Kosovës. Ndërsa këtë vit ligji nuk ka pas mundësi të ketë edhe pritje çfarë ka pas në vitin 2016. Deri më tani e kanë shfrytzu 2280 tatim pagues. Këtë ligj kemi arritur që të pastrojmë listat afërsisht 20 milion euro dhe kemi arritur që të arkëtojmë 2.7 milion euro vetëm nga kushtzimet që i ka kërku ligji për falën e borxheve publike. Është një periudhë e shkurtë kur ligji është ende në fuqi, është deri me 31 gusht vitit 2017 kur tatim pagues mund të përfitojnë nga pagesat e plota, hiqen dëshkimet, intereset dhe gjobat, ndërsa ato që dëshirojnë ose kanë vështirësi financiare për pagesat njëhershme, mund të hynë marrëveshje për falën e borxheve publike dhe individët marrëveshjet mund të realizojnë për një periudhë 3 vjeçare, ndërsa personat juridik për një periudhë 2 vjeçare. Domthonë një programim i borxhit që është lehtësi për tatim pagues. Një lehtësi tjetër ofron edhe ligji për administratën tatimore dhe procedurat. Në momentin që hynë marrëveshje për falën e borxheve edhe për programimin e borxhit, ndërprehet edhe interesi. Po në rast se nuk përmbushet marrëveshja, rikthehen të gjitha ndëshkimet, interesat dhe gjoba. Unë konsideroj se ka qenë periudhë e mjaftueshme edhe për institucionet, po edhe për qytetarët dhe tatim pagues që të përfitojnë nga ky ligj. Përfitimet më të mëdha ose interesimi më i madh ka qenë vitin 2016, se kërkush nuk e ka parashikuar se ky ligj mund të vazhdohet. Pastaj me insistimin e edhe të qytetarëve të tatim paguesve me përkrahjen e deputetëve nga të parlamentit të Kosovës, ky ligj është vazhduar edhe për 9 muaj. Edhe juridikisht tash nuk ka mundësi që ky ligj të krijojë një kontinuitet se jemi në prag përfundimit të muajit gusht dhe përfundimit të mandatit të këtij ligji. Të hyrat arkëtuara janë parashikuar që të arkëtohen prej këtij ligji 10 milion euro. Ne deri më tani kemi arkëtuar 2.7 milion. Domethënë pritjet janë dikon edhe për 7.2-3 milion euro se mund të arkëtohen, por kemi edhe një numër të tatim paguesve që janë në marrëveshje për shlyerjen e detyrimeve. Po nuk presim që mund të ketë ndonjë fluks të madh për faktin se ne kemi njoftuar tatim pagues, kemi zhvilluar, kemi kontaktuar tatim pagues dhe
shumica atyre që kanë vendus kontaktin, ose kanë përfitu për e këti ligjë, ose kanë hynë marveshje për faljen e borxheve dhe ajo do të vazhdoj pasaj edhe pas përfundimit ligjit.